përshëndetje për të gjithë ju shikues të emisionit Nonfelt. Edhe këtë shtunë jeni me mua Rona Markun për t'ju informuar me lajme dhe ngjarjet më kryesore të showbizit vendor dhe ndërkombëtar. Kjo javë del të jetë java disa prej çifteve më enë të showbizit shqiptar. Dikush tregoi për dasëm, tjetër kush njoftoi se po bën prindër për herë të parë, e dikush tjetër duket se u bashkuan pas disa muajve. Fillimisht transmetojmë një blok të lajmeve të shkurtra. Aysel Gresda ka zbuluar përmes një postimi në Insta Stories ajo dhe futbolisti Eros Gresda janë ndarë. Në postimin e saj, Aysel u përgjigj në pyetjen anonim rreth statusit të marrëdhënies së saj. Po, është vërtet që unë dhe Erosi nuk jemi më bashkë. Mua dhe Erosi na lidh vetëm djali ynë, Kian. Ky është një vendim i ndërmarrë për të mirën e djalit. Në anën tjetër, futbollisti nuk ka bërë ndonjë reagim për këtë situatë. Dyshimet për ndarjen e tyre filluan para 2 muajsh, kur ndjekësit e çiftit zbuluan se ata kishin hequr fotografitë e tyre të përbashkëta nga rrjetet sociale. Përndryshe, ata u bën prindër për herë të parë në qershor të vitit 2023. Në muajin korrekt të vitit të kaluar, Loredana Zefi dhe Karim Adeyemi konfirmuan lidhjen e tyre të dashurisë dhe që nga atëherë çifti ka qenë shumë aktiv në rrjetet sociale duke ndarë imazhet e tyre së bashku. Loredana publikoi një fotografi që fansat vërejtën një detaj që ka nxitur dyshime, një unaz në dorën e saj që ngjan me një unaz fejese. Megjithatë nuk pati ndonjë konfirmim nga ata mbi një fejes të mundshme. Loredana është 28 vjeçare, kurse Karim Adeyemi 22 vjeçar. Diferenca që ka në moshë bëri që ata të komentohen mjaft shumë për marrëdhënien e tyre të dashurisë, duke bërë që vëmendja e publikut dhe mediave rose jetë nga ta. Pas një debati me Gracianon, Meriton Mjekiqi kërkoi atij të mos bënte një gjest që në Kosovë mund të konsideroi ofendues. Jul Deda reagoi me njëherë duke thënë se nuk ndodheshin në versionin kosovar të reality show, por në atë të Shqipërisë. Situata duke se eskaloi edhe më shumë, pasi që Meritoni duke i irrituar, derisa banori tjetër Liami përpiqej ta qetësonte situatën. Megjithatë, Meritoni u dëgjua duke i sharë banorët me fjalë ofenduese gjatë këtij momenti. Princi Harry është zyrtarisht banori përhershëm në SBA, duke kaluar 4 vite pasi u larguar nga Londra së bashku me Meghan Markle. Çifti mori sandët e tyre nga Frogmore, që ishte baza tyre në Mbretërinë e Bashkuar përpara se të vendoseshin në Kaliforni në 29 qershor të vitit të kaluar. Harry ka shprehur më parë zhgënjimin e tij me urdhrin e tatit për t'u larguar nga Frogmore me Meghan. Princi Harry dhe Meghan Markle do të prodhojnë 2 seriale në Netflix rreth stilit të jetesës personale dhe profesionale. Meghan Markle së fundmi ka shprehur zhgënjimin për komentet negative dhe bullizmin që ka përjetuar online gjatë shtatzënisë së saj me 2 fëmijët. Ajo shprehur, bullizmi dhe abuzimi që po përjetoja në rrjetet sociale, kur isha shtatzën dhe pasi linda, ishte mizore. Si mund të bëj dikush diçka të tillë? Markle ka ngritur shqetësimi për impaktin negativ të komenteve të tilla dhe efektin që mund të ketë mbi një person, veçanërisht në momente të ndjeshme si shtatzania dhe kujdesi për fëmijët. Këngëtarja Dua Lipa shpallet në listën e 100 njerëzve më me ndikim në botë për vitin 2024 nga revista Time.
Gjatë intervistës, ajo ndau perspektivën e saj mbi manifestimin dhe besimin në fuqinë e ëndrave. Dua të regon se që në moshën e vogël ka shënuar gjëra që ka ndëruar për vetën. Po ashtu, Dua Lipa foli për Kosovën, rëndësin për të udhëtuar lirshëm, duke u shprehur se shumë të rinj dëshirojnë të eksplorojnë botën. Dua Lipa tregoi se përmes festivalit të saj Sunny Hill angazhohet për të sill artist dhe fansa për të njohur Kosovën. Mes tjerash, Dua tha se i pëlqen karriera e saj muzikore dhe fakti që ka shumë mundësi për të shprehur. Kim Kardashian zbuloi gjatë kësaj jave disa foto që ishte veshur me një fustan floriri Prada dhe zbuloi se fotot janë realizuar nga vajza e saj 10 vjeçare, Northwest. Përfaqësuesi i markës së famshme Prada për Page Six konfirmoi se fustani Kim Kardashian kushton $8,000. Për ndryshe, vajza e saj North, së fundmi, u bë krye fjalë, pasi Kim postoi një foto të saj me bijuteri Swarovski. North është e njohur për stilin e saj unik dhe për mënyrën se si është e hapur për opinionet e saj për feshjet e Kim Kardashian. 10-vjeçarja kritikoi pamjen e Kardashian në Met Gala së vitit 2023, duke i thënë mamasë së saj se duket si në plazh dhe perlat duken false. Kim Kardashian ka një vlerë neto $1 miliard, kurse vajza e saj Northwest më shumë se $50 milion. Java që po lëm pas do të mbahet në mend për vrasje tragjike të dy grave brenda pak ditësh dhe reagimet e opinionit ndaj kësaj dukurie shumë brengosëse. Ndër ata që reaguan ishin edhe shumë nga yjet e showbizit shqiptar. Ditëve të fundit, Kosova u trëndit nga ngjarje të rënda ku dy gra u vranë nga bashkëshortët e tyre. Për shkak të këtyre ngjarjeve tragjike, presidentja Vjosa Osmani e shpalli ditën e mërkurë si ditë zie, në shenjë solidariteti dhe pikëllimi për gratë e vrara. Situata ka nxitur jo vetëm reagime në radhët e qytetarëve dhe aktivistëve të drejtave të njerëzit, por reagime pati edhe nga estrada shqiptare. Disa nga figurat më të njohura të showbizit shqiptar publikisht treguan se dënojnë ashpër këto akte dhe bën thirrje për masa më të ashpra ligjore dhe më shumë ndërgjegjësim ndaj kësaj çështjeje që vazhdon të lërë plak të thella në shoqëri. Mesazhet e tyre janë shpërndarë gjerësisht në rrjetet sociale, duke ndihmuar në rritjen e ndërgjegjësimit për nevojën e ndryshimit të menjëhershëm dhe radikal në trajtimin e dhunës në familje. Këngëtarja Edona Lalloshi i dha zë dhimbjes së të gjitha grave që kanë pësuar dhunë nga partnerët e tyre duke publikuar këngën e re me titull Deri Kur, dedikuar specifikisht për viktimat e vrasjeve nga bashkëshortët. Teksti këngës, që është shkruar nga Valerina Macula, përmban mesazhe për të rritur ndërgjegjësimin për gratë. Nga ana tjetër, reperi i njohur Mozik ka shprehur shqetësimin e tij në lidhje me shëndetin mendor në Kosovë përmes një postimi të gjatë në media sociale. Ai theksoi se, pavarësisht se ka mjek të mirë, bisedat rreth shëndetit mendor janë ende të bllokuara nga frika dhe turpi, çka e bën të vështirë për individët, veçanërisht gratë, të kërkojnë ndihmë dhe të shprehin dhimbjet e tyre. Mozik vazhdoi tutje duke u shprehur se Zoti e di se sa gruaja dhunohet e rrihet. Reagim të ashpër pati edhe nga këngëtarja Vesa Luma, duke u shprehur se kjo ka të bëjë me mentalitetin shoqëror dhe me mungesën e guximit të vajzave për të folur hapur me prindrit e tyre rreth problemeve që përballen.
Dafina Zeqiri, e njohur si këngëtarja që shpesh ishte pjesëmarrëse në protesta kundër dhunës dhe vrasjeve ndaj grave, gjithashtu dha një deklaratë duke theksuar mospërgjegjshmërinë e shtetit për të mbrojtur viktimat. Ajo vuri në dukje se pa një angazhim serioz nga organet shtetërore, përfundime tragjike do të vazhdojnë të ndodhin. Më pas, Dafina Zeqiri bëri publik një koment shqetësues që kishte marrë në Instagram, ku një person i shkruante: "Edhe ti e ke rënë tash." Ky koment reflekton nivelin e lartë të stigmatizimit dhe kërcënimeve me të cilat përballen edhe këngëtarët në vendin tonë. Shumë nga banorët e Big Brother VIP Albania, madje edhe nga publiku, dyshuan në marrëdhënien e dashurisë së Sara Gjordeni dhe reperit Bardhi. Por këtë javë ata befasuan me lajmin se janë në pritje të një fëmije. Interesante është se ata nuk janë çifti vetëm që u krijuan brenda këtij formati televiziv dhe që pas daljes nga aty krijuan familje së bashku. Në Big Brother, fytyrat publike hyjnë si pjesëmarrës dhe aty brenda mund të krijojnë lidhje dashurie për një kohë të shkurtër. E me të dalë nga shtëpia, disa nga ta po krijojnë edhe familje së bashku. Kjo më së miri të shmohet nga njoftimi Sara Gjordeni që bëri këtë javë duke zbuluar se ajo dhe reperi Bardhi po bëhen prindër për herë të parë. Çifti u njohën gjatë këtij edicioni të Big Brother dhe filluan lidhjen e dashurisë brenda shtëpisë që nga muaj i shkurt. Edhe pse disa nuk besonin në dashurinë e tyre, Bardhi shpesh i thoshte Sarës se ajo do të jetë nëna e fëmijëve të tij. Ata kanë publikuar një video ku Bardhi i puth barkun Sarës dhe Sara shkruan: "Dritë, mami dhe babi shpresojnë që për ty të jenë shembulli më i mirë, sepse dashuria e fortë nuk pyet për asnjë sfidë." Sara dhe Bardhi nuk janë të vetmit banor që u bën prindër më njëherë pas daljes nga Big Brother. Në edicionin e parë të Big Brother VIP Albania, lidhja Angel Shkira dhe Dagzit u bë gjithnjë e më e fortë. Edhe pse Angel, në fillimet e tyre sa ishin brenda lojës, thoshte se Dags nuk është tipi i saj. Pas daljes së tyre nga ky format, ata u bën prindër të një djali. Në edicionin e dytë, një lidhje e fuqishme u formua midis Luizit dhe Kiarës. Publiku ndjekën me vëmendje zhvillimet e dashurisë së tyre brenda shtëpisë. Megjithatë, njerëzit kishin dyshime për këtë lidhje, duke filluar nga studio televizive që diskutonin se sa e vërtet mund të jetë dashuria mes tyre. Pas përfundimit të Big Brother, jeta e Luizit dhe Kiarës shkoi siç e planifikuan ata. Kiara shumë shpejt do të sjellë në jetë një vajzë. Big Brother edicioni 4, i cili nuk ishte me fytyra publike, bashkoi Nita Karafili dhe Ogren Ballukun, të cilët u martuan verën e 2015-s dhe sot janë prindër të dy djemve. Si njën nga këngëtarët më të sukseshme në vend, Dafina Zeqiri sigurisht që përveç muzikës, edhe jeta personale saj komentohet mjaft shumë. Sidomos, kur Dafina këtë ditë lindje e pritin ndryshën nga vitet e kaluara. Ky vetë duke se do të jetë viti Dafina Zeqirit, pra ndaj materiali në vijeme të regon më gjërësirë si për çfarë bëhet fjallë. Dafina Zeqiri festoi ditë lindjen e saj më 14 prill në një mënyrë të veçantë. Ajo përjetoi një befasi të mrekullueshme kur i dashuri i saj, Krishnik Gjergji, i bëri propozim për martesë. Dafina ndau pajme nga ky moment i veçantë në profilin e saj në Instagram. Në një intervistë ka konfirmuar se akoma nuk është atë zënë. Megjithatë, Dafina shprehu gatishmërinë e saj për të pritur një fëmijë, ku theksoi se nuk e kanë planifikuar kohën kur do të ndodhte, por janë të hapur për ta përjetuar në momentin e duhur. Ajo ka ndarë detaje rreth angazhimit të saj në përgatitjen e fusanit të nusrisë, duke zbuluar se ka zgjedhur dy modele.
Gjithashtu, Dafina zbuloi se fusanin e nusëris do t'ja trashëgoj vajzës së saj. Këngëtarja ka rëfyër edhe për njohjen e saj me Krishnikun, duke treguar që ata njihen që prej 15 vitesh dhe gjithnjë e ka konsideruar si një nga shokët më të mirë. Për ndryshe, Dafina ishte në lidhje dashurie me DJ-n e saj me të cilin kishin bashkëpunuar, por vitin e kaluar rrugët e tyre janë ndarë në mënyrë paqësore. Edhe pse ajo është në drejtim të një kapitulli të ri në jetën e saj dhe fansat presin me padurim për të parë momentin nga Dasma, Dafina Zeqiri vazhdon të jetë aktive si gjithnjë me projekte muzikore dhe koncerte të njëpasnjëshme, duke e bërë një nga këngëtarët më të suksesshme në vend. Sara Hoxha dhe Ledri Vula, për muaj Radha Ze, kalën të nënkuptuat si janë të ndarë. Këto thashëtheme u fuqizuan kur larguan të gjitha fotot së bashku nga rrjetet sociale. Por, kur paprit mas këto foto rikthehen në profilet e tyre, atëherë jo të gjithë mund të besojnë se ishte një ndarje e vërtet. Së fundmi në rrjetet sociale dhe media të ndryshme roz, është vënë në re një veprim i çuditshëm nga Sara Hoxha, e cila ka rivendosur në profilin e saj të Instagramit të gjitha fotografitë me Ledri Vulën. Kjo vjen pas muajsh spekulimesh dhe thashëthemesh rreth statusit të marrëdhënies së tyre. Pasi më parë, Sara kishte hequr të gjitha fotot me Ledrin, duke bërë për të dyshuar se çifti ishin ndarë definitivisht. Ndoshta, këto veprime të Sara Hoxhës nuk janë as pak të rastësishme, por përkundrazi të planifikuara për të tërhequr vëmendjen e publikut dhe medjave. Duke ju referuar asaj që ndodhi disa muaj më parë, menaxheri Ledri Vulës, Faton Shoshi, kishte konfirmuar ndarjen, duke përcjell një mesazh se çdo gjë ka një fund, por jo domosdoshmërisht një fund të përhershëm. Atë në një intervistë të dhënë 2 muaj më parë, Ledri Vula kishte shmangur përgjigje në lidhje me Sarën se a kanë kontakt, duke zgjedhur të ndërron të pyetjen, gjë që vetëm sa shtoi më shumë dyshime mbi gjendjen e vërtetë të marrëdhënies së tyre. Për shumë nga ndjekësit të tyre, rikthimi i fotografive mund të jetë një strategji për të kapur vëmendjen e publikut dhe të medjave në jetën dhe karrierën e tyre, siç bëjnë disa nga yjet. Pra, a mund të ki qenë gjithçka një loj? Çifti në vitin 2020 u bën prindër të një vajze, që nga koha kur u bë publike lidhja tyre dashurisë, janë një nga çiftet më të komentuar të showbizit shqiptar. Materiali në vim zbërthen disa nga qaset më interesante dhe të rëndësishme të Festivalit të Muzikës dhe Artit në Coachella të këtij viti. Bashkëpunimi në skenë mes Lana Del Rey dhe Billie Eilish e deri te surpriza e Shakiras për turneun e saj janë vetëm disa nga momentet më të përfolura të këtij edicioni. Festivali Coachella nisi më 12 prill dhe përfshiu zhanre të ndryshme muzikore, rock, hip-hop dhe muzikë elektronike, ashtu dhe artin pamor dhe skulptura. Zakonisht në Coachella përfshien rreth 100 performanca, kurse këtë vit ka një rritje të madhe të publikut dhe, si që thanë organizatorët, të praneshëm ishin rreth 300.000 njerëz. Biletat kanë çmim nga $499 deri tek biletat VIP që fillojnë nga $1000. Momentet më interesante të këtij edicioni ishin si ai Lana Del Rey, që u bashkua në skenë Billie Eilish për të performuar së bashku dy këngë. Dysha performuan për herë të parë këngën e Eilish në 2016 Ocean Eyes dhe këngën e Lana Del Rey Video Games nga albumi i saj i dytë Born to Die. Ky është zëri i brezit ton, zëri i brezit tuaj, tha Del Rey. Kurse Billie tregoi për ndikimin e Lanas në karrierën e saj dhe industrinë e muzikës.
Bieber dhe Wizkid ju bashkuan qëmës të djelen më 14 prill, performans që bëri publikun të aveqoj si njën nga performansat më të mira të këti edicioni. Gjithashtu, Justin Bieber u komentua mjaft shumë edhe për raportin e tij me Jaden Smith, me të cilën u pan duke vallëzuar një moment gjitur njëri me tjetrin dhe më pas duke shkëmbyer një puthje në vesh. Tyler the Creator performoi me një listë të ftuarish surprizë, duke përfshirë Kali Uchis, Childish Gambino, A$AP Rocky dhe Charlie Wilson. Publiku vuri re se reperi kishte veshur detajet e flamurit palestinez dhe flamurin e Kongos për të rritur ndërgjegjësimin për fatkeqësi që po ndodhi në të dy vendet. Shakira befasoi publikun me lajmin që dha duke zbuluar se turneu i saj do të fillojë në nëntor dhe quhet Shakira La Mujeres y No Lloran World Tour, duke treguar se datat publikohen së shpejti. Moment zhgënjues ishte kur Ice Spice performoi remixin e saj të Karma të Taylor Swift dhe vokalet e Taylor ishin të regjistruar paraprakisht, por Swift nuk u bashkangjit në skenë me të, edhe pse ishte prezente. Dështimi më i madh i viteve të fundit në historitë të Coachella-s po konsiderohet ai Grimes, pasi seti i saj kishte probleme teknike që e bën atë të bërtese në mikrofon, nga frustrimi, e që pas performancës kërkoi falje. Kam shpenzuar muaj në këtë shfaqje duke punuar, nuk do ta lejoj një gjë e tillë të ndodhë më, tha ajo. Coachella mbetet festivali më i ndjekur në botë, biletat shiten brenda pak minutash nga publikimi shumë muaj më parë. Për ndryshe në vitin 2018, Beyoncé u bë gruaja e parë me ngjyrë që kryesoi Coachella. Performancat e saj u bën më të shikuarat në një transmetim të drejtë për drejtë në YouTube. 2017 u bë e ditur se Lady Gaga, Kendrick Lamar dhe Radiohead kishin marrë nga 3 deri në 4 milion dollar për të performuar në Coachella. Për ndryshe, festivali Coachella Valley Music dhe Arts Festival mbahet në Empire Polo Club në Indio, Kaliforni, çdo vit. E veçanta Coachella shëndron edhe të ambienti ti unik, një shkretë të tirë që transformohet në një hapsirë të gjallë dhe mbreslënse vizuale. Heqja e vetullave padyshim që praktikohet nga një numër i madh i vajzave dhe grave. Zbardhja e vetullave ndërkaq që nga vitet 90 është përdorur nga shumë yje të famshme të Hollywoodit. E ky trend është ka bën një comeback në Hollywood së fundmi. Në botën e modës dhe bukurisë, trendi i ri i zbardhjes së vetullave ka kapur vëmendjen e yjeve të njohur botror. Së fundmi, Dua Lipa njoftoi për albumin e saj të ri me foto ku vërehet se pamja e saj është ndryshe nga ajo e zakonshmja. Trendi të zbardhimit të vetullave ju bashkua dhe Dua. Ky trend nuk është edhe pëlqejet nga të gjithë, por sigurisht që duhet të ketë një kuptim për yje që vendosin ta bëjnë një gjë të tillë. Sipas parukierës Kim Gardono, kur nuk vërehen vetullat, mund të shohim vërtet thelbin e personit në sytë të tyre dhe energjia në sy ndryshon në mënyrë drastike. Një vetull e zbardhur shton ajo, e vë dhe më shumë theksi në grim. Disa yje që praktikojnë këtë trend mundohen të tregojnë karakterin eksperimental të një vendim të guximshëm. Modele si Cara Delevingne dhe Kristen McManamy kanë qendër emrat më të njohur që kanë adoptuar këtë stil. Cara, e cila është njohur për vetullat e saj të trasha, natyrale, surprizoi fansat kur shfaqej me vetullat të zbardhura plotësisht. Kristen, nga ana tjetër, u bë ikonë e njohur në vitet e 90-ta për imazhin e saj me vetullat të zbardhura si një pjesë e pandashme e identitetit të saj në botën e modës.
kur yjet zgjedhin të zbardhin vetullat, mund të ndikojnë në parimet estetikës në industri të tëra si moda, kinematografi dhe reklamat. Ky trend ka ngjallur debat rreth atës se çfarë konsiderohet bukur dhe a është inkurajim për guxim apo vetëm për vëmendje. Kur Kim Kardashian publikoi foto me vetullat e zbardhura, ky trend u bë të jetë i dëshirueshëm. Sa vetullat e zbardhura arritën 227.4 milion shikime në TikTok. Ka mbi 35.000 postime me hashtag Bleached Brows në Instagram, që ka tërhequr një masë të madhe vëmendjen pasi si që thuhet është e lehtë, e lirë e arritshme dhe në fund të fundit trend. Në sfilatat e Balenciagës dhe Prada, modeleve ju hoqën vetulla duke bërë që një pjesë adhuruesve të modës të shkruen se më shumë gjasonin me heronjë të filmave fantastiko-shkencor se sa personalitete inspiruese të modës. Interesimi i madh për këtë trend bëri që shumë nga vajzat ta provonin në shtëpi, por disa nga ato përfunduan me djegje në lëkurë. Ishit me mua Rona Markun dhe unë pju falenderoj që ishit pjesë e emisionit në Ofill dhe pua kujtoj që përveç faqës zyrtare në Facebook ATV Live, ju mund të na bëni follow edhe në Instagram në Ofill_ATV. Natën e mirë! Thank you.